Prerë shkurt Tomit. Po s'ka se është... E ke prerë shkurt se s'ke dash me pas kontakt, apo? E pe që po i gjuaj të gjithëve dhe the, po e mbroj veten. Po kesi si karaj. Po mbrëm njerëz, s'e kisha fare mendjen ta isha shumë e lodhur, fjeta gjumë. Edhe sot e kam shmangur. Se e kam shmangur, s'e di, pas nuk ma është afruar shumë. Po me Stelinën si shkoi muhabeti? Me kë? Stelinën. Mirë, mirë. Sqarove, apo? Po, pata një kështu të vogël. Mes ne dhe asaj. Të ndihmoj? Ishte mes nesh. E kishim diçka për diskutuar. Është në ombrellën e... Nuk mund të kem unë raport, është e pamundur në këtë shtëpi. Nuk mund të kesh raport me atë? Jo. E kërkove ti takim? Po mirë, të bëri të ndihesh më mirë që të paktën u sqarove dhe e kuptove që si ti problemi. Ose se nuk e di si keni dalë në rezultat. Kisha ca përgjigje dhe i mora. Përgjigje, pyetje. Po me Kesin pse u mërzite? Jo, më se mërzite me Kesin. Po mi aty te krevati. Prapë e kam shumë xhan. Si do që...